Miq të nderuar, zonja e zotrinj, përshëndetje, mirë se po takohemi në këtë edicion të ri të Imazhit, është kjo magazina pas ditës në kanalin e parë të Radio Televizionit Kosovës. Sot do të flasim për zhvillimet e fundit politike, me shkas kemi letrën që kryeministri në detyrë zoti Albin Kurti i ka dërguar zëvendës Presidentit Amerikan Pence. Ai sot ka dhënë sqarimin e tij se pse ka shkruar letër në shtëpinë e bardhë, por edhe për zhvillimet e tjera do të flasim me zëvendësin e tij, përkatësisht zotin Haki Abazi, që është zëvendës kryeministri në detyrë. Mirësevë zoti Abazi. Mirësevë. Këto 2 ditë, dje dhe sot është bërë goxha debat i madh për çështjen e kësaj letre që kryeministri Kurti ka dërguar zëvendës Presidentit Amerikan Pence. Zoti Kurti dha sot sqarimin e tij për këtë letër. A është e gjithë kjo çfarë ka shkruar në atë letër që ka thënë sot zoti Kurti? Po, e gjitha është ajo. Mendoj që është në kuadër të komunikimeve të zyrtarëve të shteteve për çështje të rëndësishme që është në vazhdimsi forma e komunikimit për të çështje dhe nuk besoj që do të jetë temë e vazhdueshme për shkak se është një komunikim normal ndërmjet zyrtarëve shtetëror. Komunikim normal, po ajo çfarë po thuhet në këtë debat që nuk duket fort normale është se kryeministri i jon po jep sqarime shtëpisë së bardhë që me gjas mund të jetë keq informuar për situatën në Kosovë nga presidenti i vendit. Jo, në fakt nuk është, unë mendoj që është obligim i përfaqësuesve të vendit, në këtë rast edhe kryeministrit si njeriu i parë i shtetit, që të reflektojnë mbi gjendjen dhe realitetin zhvillimet përbrenda vendit. Dhe aty nuk ka asnjë gjë të keqe, sidomos kur kemi të bëjmë me një proces jashtëzakonisht të shpejtë e dinamik, e shpesh herë edhe konfuz në kuptimin e asoj se si është paraqitur gjendja në Kosovë, zhvillimet dhe përcaktimet politike. Ne kemi pas zgjedhje me 6 tetor vitit kaluar, rrjedhimisht në një shtet demokratik parlamentar ku qeveria zgjidhet nga parlamenti për ta përfaqësuar interesin dhe përcaktuar politikat e vendit. Janë njerëzit e thirrur, ata që reflektojnë mbi realitetin e zhvillimeve në vend dhe projeksioneve se si duhet të ecim para, dhe asgjë më shumë se ajo nuk është bërë përbrenda letrës edhe komunikimeve tjera, sepse është një farë tendence që vazhdimisht krijohen lajme për të goditur një gjë të caktuar, që nga momenti i krijimit të qeverisë, mendoj që tani më është e qartë për secilin qytetar që tendenca e atyre që kanë kap shtetin është që tentojnë që çdo gjë të mirë edhe çdo gjë që bëhet, çdo lloj i komunikimit niveleve të larta, çdo takim të bëhet një farë spin doktori përbrenda, sidomos nga mediat ose gazetarë që e kanë në një farë forme obligim që dërgojnë mesazhin e atyre që kanë humbur zgjedhjet. Dhe në këtë pikpamje unë mendoj duhet shikohet edhe disponimi i... Mirë, po pse po merrni me gazetarë zoti Abazi, sepse detyra e gazetarëve është të sqarojnë se çfarë përmbajtje ka letra dhe është e drejtë e gazetarëve të pyesin se pse kjo letër shkoi në këtë formë dhe a u anashkalua ambasada amerikane këtu. Pse Shtetet e Bashkuara mund të jenë të keq informuara kur ata kanë ambasadë këtu, e dinë shumë mirë si është situata në Kosovë, kanë njerëz të vetë special për këtë çështje. Dëgjom, nuk është ideja për të kritikuar gazetarët, por ne gjithashtu duhet kuptuar që në vend të informimit, mirë informimit dhe kryerjes me etik të punës së gazetarit dhe medias, kemi një vorbull të ekzistencës së interesave të cilat te kalojnë etikën gazetareske. Unë personalisht kam 2 raste kur kam dërguar në Këshillin e Pavarur të Mediave emisione të caktuara në mediat tona, të cilat të dyjat e kanë gjetur fajtor mediat për qëndrimin që kanë mbajtur. Edhe njërën prej tyre e kanë publiku. Kjo do të thotë që, sepse është shumë e vërtetë që Komisioni i Pavarur i Mediave ekziston për të matur korrektësinë edhe objektivitetin e informimit. Tani është e vërtetë që është vije holl ndërmjet formës së pavarur të raportimit dhe përçimit të informacionit tek qytetari dhe interesave që mund të jenë për të përkufizuara brenda një. Mirë po, çështja tjetër është që në vend se të fokusohemi të gjithë energjinë në lajmet e mira pozitive që janë në këtë vend, sikur është çështja e menaxhimit të COVID-19, zhvillimeve
shumë pozitive. Për shembull, kemi folë për çështjen e Covidit disa herë, tash mos na marr leksion për mediat këtu, po të çështja konkrete ishim duke biseduar për letrën, për mbajtjen e saj, pse ndodhin këtë formë. Është më rëndësishme të sqarohet besoj. Antarësimi i Kosovës në NCI, në rrjetin e organizatave të transmetuesit energjetik, kishte më pak se 4-5 lajme, që është një ndër lajmet më të rëndësishme që nga shpallja e pavarësisë. Çfarë dua të them, larg prej idesë për të mbajtur ty leksion, dua të them që ne, edhe si media, edhe si politik, edhe si shoqëri civile, duhet të fokusohemi plotësisht në ngritjen e vullnetit dhe anës pozitive të zhvillimeve në vend. Dhe jo në tentimin që për çdo ditë të krijojmë një pikë të zezë për brenda ku goditen gjëra. Ju keni të drejtë ta shihni si tentim, mediat kanë të drejtë ta bëjnë punën e tyre, zoti Abazi. Sigurisht, edhe askush nuk është duke bërë tentimin që mediat, po pikërisht për këtë them që një komunikim nëpërmjet letrave, ndërmjet zyrtarëve të lartë është forma çfarë është përdorur gjatë gjithë historisë së ekzistencës së shteteve, sepse është shumë e rëndësishme se çfarë kryeministri i Kosovës në atë moment kur është dërguar letra, ka menduar për zhvillimet dhe analiza se si duhet bëhen orientimet e marrëdhënieve bilaterale me Shtetet e Bashkuara. Askush nuk mund të absolutisht nuk po konteston askush pse ka shkruar letër, por për mbajtjen e saj. Kjo është ideja. Pikërisht, përmbajtja është po ashtu e drejtë e kryeministrit, sepse ai është përfaqësuesi i vendit në mënyrë demokratike. Nëse dikujt nuk i ka pëlqyer përmbajtja, që unë mendoj që atyre që s'ju ka pëlqyer përmbajtja, kanë pikërisht problem me faktin që sot kryeministri Kurti, qeveria Kurti e përbrenda koalicionit Lëvizja Vetëvendosje flet vetë për veten e saj e nuk lejon që dikush tjetër, siç ka qenë vizita e fundit e presidentit Thaçi, që bën realisht prezanton informacion të rrejshëm para institucioneve ndërkombëtare në vazhdimsi. Dhe nëse kjo është pendesa, çfarë ka qenë e rrejshme? Jo, gjithmonë prezantimi për shembull i fundit në Shtetet e Bashkuara në disa çarçe është bërë se do të keni problem me kryeministrin, me lëvizjen vetëvendosje, që nga e kaluara kur ka tentuar në çdo takim të bëj lëvizjen vetëvendosje duket si anti-evropiane, anti-amerikane me këto përkufizimet megalomane të cilat janë përdorur këtu. Tani unë e kuptoj frustrimin që sot zoti Kurti dhe ministri i punëve të jashtme, zoti Konjufca, ministri Reka, të gjithë ata që përbrenda prekin portfolien e komunikimit me partner ndërkombëtar, e flasin të vërtetën edhe flasin refleksionin e asaj se çfarë është duke ndodhur këtu dhe nuk janë të mvarur nga kapja e atyre që në fakt kanë përdorur këto kanale të komunikimit vetëm për interesat të tyre personale. Tash ta jap edhe një informacion tjetër. Gjatë vizitës time në Washington dhe New York në nëntor, një prej diplomatëve kryesor që ka qenë për dekada i involvuar në Kosovë, gjatë bisedës më ka thënë në mënyrë decisive, në prani të disa njerëzve tjerë po ashtu nga Kosova, që asnjëherë, në asnjë moment nuk është biseduar me ish politikanët edhe përfaqësuesit tonë për zhvillimin ekonomik të Kosovës. Gjithmonë janë shtruar kërkesa të interesave personale ose interesave të një grupi të caktuar në Kosovë. Ka ndrruar historia me 6 tetor. Interesa personale? Po, pikërisht, edhe interesa personale. Zyrtari i lartë amerikan? Po. Kjo është diçka shumë e rëndësishme. Kush është ai zyrtari i lartë amerikan, zoti Abazi? Unë tani nuk dua të flas me emra, po duhet t'ju them që me vërtetësinë e plot ky zyrtar që ka qenë involvuar në Kosovë e ka thënë në mënyrë decisive që për 20 vite nuk është folë për mundësitë e zhvillimit ekonomik e as që është ngritur ndonjëherë si temë në Shtetet e Bashkuara nga zyrtarët nga Kosova. Dhe kjo të bën të brengosësh pikërisht kur këtë e bashkon me rezultatet që i kemi. Kemi 20 vite që jemi në liri, 12 vite shtet pa orë. Ky është rezultati. Ky është shteti ynë. Kthejmë edhe një herë të letra të përmbajtja saj konkretisht. Në çka është e keq informuar ose nuk është e informuar siç duhet dhe sa duhet, sipas jush shtëpia e bardhë në raport me Kosovën, zoti Abazi? Tani unë nuk dua të merrem me çështjen e letrës sepse thash që janë çështje të komunikimit, mirë po është evidente që presidenti në vizitën e tij në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka thënë ato që ju përmenda, që ka keq informuar
zyrtarët amerikanë për pozicionin e qeverisë së Republikës së Kosovës, me përkufizime të cilat realisht as pak nuk përkojnë me realitetin edhe Çfarë ka thënë konkretisht zoti Abazi? Dhe çështja tjetër është që rezultatet, sepse në fundit ju keni drejt, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë një ambasadë këtu, po të njëjtën kohë fjala e presidentit është shumë e rëndësishme për një shtet, sepse ata nuk bëjnë verifikimin e deklaratave të presidentit vendit. Ata i marrin si të mirë qena faktet edhe argumentet që prezanton një zyrtar i shtetit, sepse kështu është kur respekton një shtet që të ka njohur edhe konsideron marrëdhëniet e shëndosha ndërmjet dy vendeve. Unë po e pyes, çfarë ka thënë konkretisht sipas jush presidenti Thaçi për kryeministin Kurti dhe vetëvendosin në shtëpinë e Barë në Amerikë? Po unë thash shumë qartë, është thënë se do të keni problem me qeverinë Kurti për shkak se qeveria Kurti është e majtë, se këta kanë qenë njerëz që kanë protestuar në rrugë, nuk e bëjnë këtë, ka edhe gjëra tjera. Është argumentueshme kjo? Po, sigurisht që është argumentueshme. Ju mund të argumentoni këtë? Po, unë kam qenë prezent në për takime në Washington ku zoti Thaçi ka drejtuar me gesht drejt kundër vetëvendosjes, kundër individëve të caktuar që kanë qenë oponent politik në takimet e zyrtare në Washington. E di zoti Thaçi kur ka qenë si kryeministër në prezencën time, ku ka akuzuar njerëzit se këta janë njerëz që duan ta bëjnë bashkimin e Kosovës me Shqipëri si formë të anatemimit politik tyre, me prezencën time aty. Po, ju pak më herët thatë që ka thënë që do të keni problem me Kurtin, kryeministrin me vendosje. Unë për këtë periudhë po i pyes. Ju po thoni që edhe kjo ka ndodhur? Në vazhdimsi zoti Thaçi edhe një pjesë e njerëzve zyrtar të partive që kanë humbur me 6 tetor kanë propaguar informacione jo të vërteta kundrejt njerëzve të cilët realisht kanë kërkuar shtet të së drejtës, shtet ligjor, funksionim transparent me llogaridhënie për qeverinë. Sepse kjo që po thoni ju, në qoftë se qëndron kështu, është akuzë e rëndë, zoti Abazi, kjo duhet vërtetuar, sepse nuk është lehtë të mbase edhe mund ta provoni këtë, do të ishte shumë e rëndësishme që të provohet kjo çfarë po thoni. Unë po i them me vërtetësinë e plotë që zoti Thaçi gjatë gjithë vizitave të tij ka hedhur gur edhe ka tentuar që të përkufizoj edhe lëvizjen vetëvendosje, edhe kryeministrin Kurti në një tentim që ai informacion të penetroj tek zyrtarët e Shtetit Amerikan, por edhe të tjerët, për ta anatemuar lëvizjen, për ta anatemuar. Me fjalë të tjera doni të thoni që për këtë arsye mbas është shkruar edhe letra zotit Kurti? Jo, unë thash në fillim se nuk është çështja që ka të bëjë me keq informim, sepse edhe zoti Kurti sot tha keq informim jo i saktë në sqarim e gjërash. Absolutisht, edhe për disponimin e qytetarëve. Këtu kemi një shumicë absolute të qytetarëve të Kosovës që nuk e do ndarjen e vendit dhe do transparencë plot, do ta shoh marrëveshjen, sepse që 7 vite zoti Thaçi ka udhëhequr me ose me grupe teknike ose pa grupe teknike, ju kujtohen takimet me Mogherinin në Bruksel. S'ka marrëveshje ende zoti Abazi? Pritni tash, se nëse 7 vite nuk ka marrëveshje, atëherë në Unionin Evropian e në Alba prononcohet për ndarjen bashkë me Vučićin në panel, bën me 10 konferenca për shtyp para presidencës ku flet se duhet kthehet dhurata e Rankovicit, se duhet t'ia japim zoti Haxhiu që ka udhëtuar me të, thot disa herë në media se Serbia nuk do ta njoh Kosovën përveç se nëse i japim një copë territor e tjera. Këto janë fakte të cilat ekzistojnë edhe konferencat për shtyp. Po ekziston marrëveshja zoti Abazi, sepse këtu s'mund ta provoj një marrëveshje. Unë jam shumë i bindur që draft marrëveshja ekziston. Jam shumë i bindur. Po këtë bindjen duhet ta keni të bazuar në diçka konkrete zoti Abazi. Pikërisht unë ju thash që janë deklaratat sepse unë konsideroj që presidenti përveç se duhet jetë njëri i përgjithshëm, mban një pozicion që mbron kushtetutën e vendit. Dhe deklaratat e tij duhet marrë shumë seriozisht. Kemi me 10 deklarata të vazhdueshme. A mund ta mohoni këtë çështje? Jo, se janë deklarata publike. Është deklarata në Alba. Janë njerëz të cilët në vazhdimsi kanë komunikuar për çështjen e shkëmbimit të territoreve. Unë nuk mund ta them këtë që po e thoni ju, jeni në një pozicion tjetër e thoni këtë, por ajo çfarë dihet është një reagim zyrtar i Departamentit Amerikan Shtetit që s'ka
një marrëveshje të tillë nuk është diskutuar për një diçka të tillë, zoti Abazi, dhe nëse edhe kësaj s'mund t'i besojmë, atëherë prandaj po e pyet cilat janë faktet. Tani bëni një kapërcim të jashtëzakonshëm, me ose pa vedije. Ne po flasim për zotin Thaçi edhe Vučić. Në lidhje Jo, me pret nëse Shtetet e Bashkuara të shumë e Amerikës, rëndësishme sepse e bët këtë simetrinë me çështjen e marrëveshjes. Është shumë e rëndësishme se nuk thash asnjëherë që State Departamenti ose shtëpia e bardhë thotë që ka marrëveshje ose që nuk ka marrëveshje. Në fakt, për dikë që ka jetuar në Shtetet e Bashkuara për 20 vite, gjuha është shumë e rëndësishme. Ajo që thot zoti Grenell është se nuk kam parë ndonjë marrëveshje, që do të thotë që nuk e eliminon faktin që nuk ekziston diku tjetër. Fakti që zoti Grenell nuk e ka parë marrëveshjen, nuk do të thotë që ajo të cilën e ka thënë Thaçi dhe Vučić në Alba dhe dhjetra paraqitje por publike. Por ajo thotë që nuk është diskutuar në tavolinë ku ai ka qenë, ku ai ka qenë, ajo temë thotë që nuk është diskutuar ku ai ka qenë prezent. Më vjen keq zoti gazetar, nuk thot asnjëherë që nuk është diskutuar, thot nuk e kam parë një marrëveshje të tillë. Kjo nuk do të thotë që nuk ekziston. Mbase edhe në gjuhën diplomatike do ta gjej saktat deklarat tash. Mundesh me gjetë, por nuk e kam parë asnjëherë një marrëveshje e cila përfshin shkëmbimin e territoreve. Mirë, po duke qenë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës tash janë, po them kështu, me rol shumë të rëndësishëm në bisedimet mes Kosovës dhe Serbisë, kanë emisash special për bisedime, siç është zoti Grenell, është zoti Palmer, përfaqësues për Ballkanin. Atëherë si të besojmë ose kujt i besojmë që ka se s'ka marrëveshje, zoti Abazi? Tani unë kam thënë disa herë që atë që duhet besuar qytetarët e Kosovës janë njerëzit për të cilët votojnë. Edhe përfaqësimi, sepse kjo është demokracia. Votohesh për të marrë përgjegjësi, votohesh për të përfaqësuar me dinitet shtetin tënd. Votohesh për të mos e keq përdorur pozitën zyrtare. Dhe unë e kuptoj një tentim të përkufizimit se çështja e Kosovës dhe dialogun me Serbinë ka kaluar në Washington. Por racionaliteti i të menduarit politik dhe interesi i vendit gjithashtu lejon hapësirë për të shtruar pyetjen se çfarë ndodhi për 7 vite në Bruksel. Nga po i njëjti njeri i cili realisht ka premtuar që do të ketë liberalizim të vizave, se do të bëhet zhvillimi ekonomik, se do të kemi mbi 250.000 vende të reja të punës, ju kujtohet koha e shampanjës për liberalizim të vizave. Kur s'është ngritur si çështje në praninë time, çështja e territorit kufive apo shkëmbimit. Kjo është çfarë ka thënë Grenell. Pikërisht. Po ju thash, jo më tha që po ju them që zoti Grenell ka thënë që ku ka qenë ai nuk është diskutuar për këtë çështje. Jo, nuk thotë që nuk është diskutuar, nuk është ngritur në praninë time. Do thotë nuk e ka pasur marrëveshje. Po mirë, tash me këtë semantikën e gjuhës mund të përdorim. Jo, po shumë e rëndësishme. Biseduar në praninë e tij. Po krejt marrëveshje ndërkombëtare janë shkruara në gjuhën angleze. Shumë e rëndësishme është nëse nuk është diskutuar, nuk është parë ose ekziston diku tjetër. Por vetëm tek çështja sepse u kthyet te çështja e marrëveshjes do kthehemi prapë. Unë ju përmenda kohën e hapjes shampanjës për liberalizim të vizave. E dini në cilin vet ka ndodhur ajo? Po e di. Nuk mund të vazhdojmë të themi popullit edhe qytetarëve që duhet besuar në politikan palaço, që festojnë liberalizimin e liberalizimi nuk ndodh. Kupton, është shumë pa përgjegjësi nëse vazhdojmë me i marrë seriozisht një tuf politikanësh që për 12 vite pas shpalljes pavarësisë kanë bërë me dhjetra qindra premtime dhe asnjë prej tyre nuk është realizuar. Pse duhet besuar që sot po çen ka bërë sinqert presidenti Thaçi për brenda përkufizimit. Ka thënë që do ta marrim një pjesë të luginës Preshevës. Mirë, në cilën marrëveshje pas ka qëndruar ajo, me kë është biseduar ajo punë? A nuk e meriton ky popull ta di se me kë është biseduar marrja e Preshevës dhe një pjesës Bujanovcit? Me kë është biseduar kthimi i dhuratës së Rankovicit? Me kë është biseduar çështja e menaxhimit të resurseve të vendit? I ka dhënë në intervista ndryshme shpjegime të veta për këtë zoti Abazi. Nuk është kjo punë kaq e lehtë si thoni ju se duhet të bëhet kalimi 7 vite gënjeshtra të pafundshme në Bruksel me zonjën Mogherini në takime. Në takime pas një palaps e paletër dhe një kalim i shpejt tek zoti Grenell në kohën e fushatës elektorale. I keni parë letrat e mërgatës shqiptare drejtuar presidentit Trump edhe zyrtarëve të lartë amerikan, se si insistohet që nuk
mund të shtyhet ndarja e Kosovës për shkak se mund të kemi... U kritikua kjo çështje zoti Abazi nga aktivistë të shquar shqiptar atje të Kosovës, Jo, ajo formë, sepse s'është diplomatike fundit të veprohet në atë formë. Pse nuk është diplomatike? Po, a nuk e njohin ata situatën në Kosovë? As kanë përfaqësues për Kosovën, Shtetet e Bashkuara, zoti Abazi? Nuk e kuptoni, lobi izraelit bën ndarje me qindra miliona dollar në vit për ta financuar ekzistencën edhe forcimin e shtetit izraelit. Edhe ju më thoni që diaspora shqiptare e cila ka dhënë gjithçka gjatë luftës, gjatë gjithë luftës e çlirimit të Kosovës, tani nuk mundeni në këtë formë me trajtu çështjen e një dore të jashtëzakonshme të mbrojtjes interesit të vendit. Për një çështje të caktuar, po them, edhe kjo formë nga aktivistë të shquar shqiptar amerikan atje u kritikua, nuk ke uniformitet komplet, siç po përpiqeni ta interpretoni zoti Abazi. Absolutisht keni një listë të organizatave më kredibile të shqiptarëve në Amerikë, të cilët janë bërë bashkë duke e ditur shumë mirë që nuk mundet Kosova në kohë fushate me u bë pjesë e materialit elektoral në Amerikë. Tani veç t'ju përkujtoj edhe një gjë tjetër, që e di që mund të keq interpretohet. Kjo bie që ne ti tregojmë Shtetet e Bashkuara të Amerikës se si të merren ata me Kosovën kur ata kanë vit elektoral, apo? Jo, është ideja që ne i kemi treguar Shteteve të Bashkuara të Amerikës si mërgat edhe në kohën e bombardimeve të NATO-s në Kosovë, sepse ishte ajo mërgat e cila bisedonte edhe lobonte për interesin e Kosovës. Në kohë lufte, në kohë paqe, mërgata jonë ka luajtur rolin absolutisht konstruktiv për interesin e vendit. Dhe kështu vepron Amerika. Kjo është forma se si funksionon Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kush është lobi më i fortë, e shpesh herë edhe lobi më i paguar, gjithashtu edhe i shtyn politika. Janë raportet e Amerikës me Kosovën dhe geopolitikën amerikane, prandaj nuk është besoj kaq e thjeshtë. Jo, shumë e thjeshtë. Në fakt, ne dim që Amerika ka intervenuar në Kosovë, ka intervenuar në Bosnjë, por janë 700.000 sirian të vdekur në 5 vitet, 6 vitet e fundit, po Bashkia Ndërkombëtare nuk është bërë bashkë për ta ndalë luftën në Siri. Ndryshimet në geopolitikë janë gjithmonë të mundshme, me nuanca të ndryshme. Unë ju them, prandaj e përmenda me qëllim raportin amerikan në Kosovë. Jo, unë ju them që duke u falenderuar një syqelsie e marrëdhënie e një mobilizim të jashtëzakonshëm që tregon gjithmonë mërgata jonë, gjithmonë përkrahja është në favorin tonë. Një, e dyta, ju duhet kuptuar që këtu kemi një situatë krejt tjetër për asaj çfarë ka qenë në të kaluarën me administratën e Bill Clinton ose George Bushin ose edhe Bushin e vjetër. Kemi një situatë krejt tjetër të zhvillimeve gjeopolitike në botë. Jemi edhe pas një krize të madhe financiare 2008-s, ku janë riorganizuar format e interesit në përbot. Tani, kjo nuk duhet injoruar. E më tepër se gjithçka tjetër, 20 vite pas lirisë, 12 viteve pas shpalljes pavarësisë, ne duhet fillojmë të na vije era shtet. Nuk mundemi më, nuk guxojmë më të varemi gjithmonë në mbështetjen e meqve, sepse edhe ata i kanë obligimet dhe punët e tyre. Po duhet kthejmë të çështja marrëveshjes, edhe pak të raportet më shëvat, sepse është temë që është trajtuar shumë gjatë, po me që e përmendëm deklaratën e Departamentit Amerikan Shtetit, për qenë korrekt, po ripërsëris atë çfarë thash, që zoti Grenell ka thënë që në praninë e tij tema e kufive nuk është prekur. Për qenë korrekt në atë çfarë kanë thënë në deklaratën e tyre Departamenti Amerikan i Shtetit. Vazhdojmë tutje. Po, ju pak më herët thatë që s'ka ndodhur kështu. Jo, absolutisht s'ka ndodhur edhe nuk dua tash ta bëjmë çështje diskutimi. Unë kam përcjellur deklaratat në vazhdimsi, zoti Grenell me korrektësi thotë që nuk ka parë marrëveshje që përfshin shkëmbimin e territorëve. Dhe përteksa ju ende vazhdoni të besoni dhe jeni të bindur siç thoni që ka një marrëveshje të tillë? Po, absolutisht, unë mendoj që në çdo situatë, nëse lejohet zoti Thaçi të shkojë tutje në çështjen e dialogut Serbi-Kosovë, ose si që quajnë ata Prishtinë-Beograd, për më shumë se 7 vite, që ka domethënien e vetë të rëndësishme, unë mendoj që ajo është pjesë e diskursit dhe pozicionimit të zotit Thaçi. Është gjë tjetër që unë, edhe si qytetar, po edhe si zëvendës kryeministër, e kam një listë të gjatë të arsyeve, që ti përmenda e nuk po duket që ka penetruar mirë përmbrenda diskutimit, është që është listë e gjatë e premtimeve të cilat asnjëherë nuk janë mbajtur. Nuk janë mbajtur liberalizimi i vizave, nuk është mbajtur premtimi për punësim,
Nuk është mbajtur premtimi për ligje dhe rënd në këtë vend. Për çështje punësimi, ligje dhe rënd mund të ketë diskutime sa të duash, por çështjen e liberalizimit vizave, besoj edhe ju pajtoni gjithë, nuk është krejt faji i Kosovës, është diku tjetër. Është plotësisht faji i Kosovës. Absolutisht deri tani është plotësisht faji i Kosovës. Tani që jemi brenda institucioneve, mund të them që në fakt është edhe më shokante se në çfarë gjendje kemi mos veprimin e ligjit edhe rendit, keq përdorimin të resurseve, keq përdorimin e informacionit mbrëmshëm dhe sigurisht që ju mund të mos e merrni parasysh, po vendimi për liberalizim të vizave është vendim individuale ministrave të punëve të mbrëmshëm dhe kur bëhet matja e zbatimit të ligjit në këtë vend, që është një prej kritereve kryesore për luftim të krimit dhe korrupsionit, sigurisht që secili vend antar i Unionit Evropian me të drejtë konsideron edhe konstaton që zbatimi i ligjit dhe rendit këtu vlen vetëm për ata që nuk kanë mbështetje politike. Si ta kalon pragun e atyre që jetojnë me një pagë minimale edhe nuk kanë lidhje me njerëz të fuqishëm politikës, atëherë ata janë mbrojtur prej ligjit sepse çashtu është ndërtu sistemi i cili të fortin edhe të fuqishmin politik nuk mundet me prek ligji. Më vjen keq që duhet të them që pa reformim të plot sistemit të drejtësisë gjyqësorit në këtë vend, edhe pa përcaktuar standard tjetër të veprimit edhe të zyrtarëve publik, por edhe atyre që mbajnë përgjegjësinë, për me dëshmu që ne mundemi me funksionu si të pavarur për brenda sistemit gjyqësor, sigurisht që mund të presim jo vetëm mos liberalizim të vizave, po mungesë të investimeve. I keni pas këto deklaratat skandaloze të zotit Pacolli, edhe mbrëme përsëriti prap, duke thënë që këtu mund të ketë edhe sulm terrorist. Kjo është papërgjithësi totale. Nuk mund të pritni investime të investitorëve të huaj, sektorin privat të Kosovës, kur nuk funksionon ligji edhe kur ki politikan të papërgjithshëm që lëshojnë deklarata duke ja prish imazhin dhe kredibilitetin vendit. Kjo është forma. Deklaratat që i keni bërë ju si qeveri në këtë rast, por edhe si vetëvendosje, a i kanë kontribuar në një masë kësaj klime, zoti Abazi, sepse nuk është që keni qenë të butë edhe në deklarimet e tilla. Qoftë edhe me rastin e zotit Pacolli, ka pasur, po them, kushtimisht kërcënime për arrestimin e tij nëse do të shkonte në kuvend. Ndërkohë kanë dalë fakte, argumente ndryshme që ka pas selektime të njerëzve që kanë hyrë në Kosovë, qoftë që kanë hyrë në karantinë dhe janë liruar në forma të ndryshme. A ka vepru drejt këtu shtetin këtë rast me që ju jeni në pushtet tash? Absolutisht, unë mendoj që ka e para, edhe nëse ka pas raste që kanë shkuar në shtëpi. Edhe nëse ka pas raste, me që unë nuk jam i informuar për atë punë, po edhe nëse ka pas raste, nëse lëshimi në një rast ose devijimi në një rast nuk e arsyeton devijimin në rastin tjetër. Këtu ka pas një qëndrim të respektimit dhe zbatimit të ligjit. Kaq, pse një zyrtar ose kushdo këtu duhet ta refuzoj zbatimin e ligjit. Zoti Pacolli ka një deklaratë të mëhershme kur thotë është gjendje vështirë, po duhet patjetër të zbatojmë rregullat dhe ligjet në vend. Është ashtu? Po. Nga balkoni. Dhe tani kur vjen pyetja ai vet, do të duhet devijuar edhe ikur shmangur rregullave dhe ligjeve në vend. Diskursi ishte se ju përpiqesh, ku po them ju, po them qeveria përpiqej ta ndalonte të mos vinte për shkak të votës për të bërë qeverinë e re. Jo, është çështja e zbatimit të rregullave dhe të ligjit, me ose pa. Nuk mundemi ne tani ta organizojmë kornizën ligjore, rregullat, për shkak se dikush tenton që të realizoj diçka që është jashtë rregullave dhe ligjit. Aty përfundon, nuk ka kjo ideja interpretimit të rregullave dhe ligjeve në mënyrë fluide në vend, na ka shkaktuar këtë problemin që e kemi tani, mos zbatim të ligjit. Gjithandaj. Me çështjen e ligjit ka shumë probleme, sidomos edhe në kohët e fundit me çështje kushtetuese, sepse po kritikoheni dhe po akuzoheni nga oponentët tuaj politik, por edhe institucional që herën e parë bët shkelje kushtetuese, nuk dëgjuat rekomandimet e gjykatës kushtetuese dhe vazhduat me shkelje tjera sa i përket cenimit të lëvizjes së ligjet qytetarëve dhe futjes në karantinë të Kosovës por edhe komunave të caktuara. Tani unë do doja të filloja me anën pozitive, se sa mirë është menaxhuar pandemia deri tani. Shpresoj edhe bëj thirrje që të kemi kujdes sepse nuk ka kaluar tërësisht, nuk kisha dashur asnjë njeri të infektohet nga ky virus, por gjithashtu mund të filloj edhe nga fakti që ne shprehim keqardhje për çfarë do shkelje, nëse mund themi, të
kushtetutës që është bërë me qëllimin më të mirë për të mbrojtur interesin e qytetarëve. Gjithandej, shtetet ndryshme të botës kanë bërë tejkalime për me mujt me i dalë në front edhe me parandalu këtë pandemi. Unë besoj që asnjë njeri për brenda qeverisë Kurti edhe administratës ku jemi duke punuar nuk do të shihet në dritën e shkeljes. Por gjithashtu do të kuptoni që në një pandemi të parën në botë që ka mbyllur gjithë globin, masat të cilat kemi marrë kanë pas një qëllim të mirë, dobinë e përgjithshme, mbrojtjen e interesit. Nuk ka qenë rasti i Hungarisë, ta zëm, kur Urban ka tentuar të marrë kompetenca për veti. Nuk ka qenë rasti as i Thaqit, që pa asnjë të vdekur edhe me 19 të infektuar donte të shpallte gjendjen e jashtëzakonshme për ta hedhur ushtrinë në rrugë. E për ta rrezikuar edhe ushtrinë për pandeminë të cilën ne nuk e njihnim fare se si është. Ishte qëllimi që të mbronim jetrat e njerëzve të cilët ballafaqoheshin me një pandemi e cila ka qenë e panjohur për gjithë ne. Ju po arsyetoni shkeljet kushtetuese me këtë? Jo, nuk po arsyetoj. Unë thash, po shpreh keqardhje, nëse kam rri, mirë po, gjykata kushtetuese gjithashtu ka mund të thotë që në këtë moment keni bërë shkelje. Na la 13 ditë sepse interesi publik ishte në pikpyetje. Po të bënim ndonjë masë e cila nuk merrte për bazë interesin e publikut në mënyrë të shpejtë e rapide. Mirë, pas tyre 13 ditësh, zotja Bazi, pse vazhdohet me vendime antikushtetuese prapë? Jo, nuk kemi vazhduar me vendime antikushtetuese. Doli për Prizrenin. Po mirë, është fjala karantinim kur drejt fjalës kontrolli hyrje daljeve. Tani, unë e kuptoj që karantinimi është një rrethim i gjithë territorit administrativ, si fjalë. Dhe aty e ka vënë theksin gjykata kushtetuese. Pse është përdorur fjala karantinim për Prizrenin, ndërsa është lejuar në komuna tjera kur është bërë kontrolli hyrje daljeve. Plotësisht e drejtë, nëse mund ta them. Si çështje e përdorimit gjuhësor si term. Mirë po, prapë po them, ne do të gjykoheshim rënd nëse nuk do të bënim gjën e duhur dhe do të na kaplonin vdekjet e njerëzve për shkak të pandemisë. Dhe ne, jo, është shumë e rëndësishme se është një rast ideal për të thënë që sinqerisht duhet të fokusohemi te përmbajtja dhe ana pozitive, sepse vetëm kështu e ndërtojmë kapacitetin edhe vetbesimin që ne mund të bëjmë, sepse në fundit edhe kushtetuta është një vullnet e mirëbesim ndaj funksionimit shtetit. Këto veprime që u morën pastaj, vendime që u lanë në diskrecionin e Ministrisë së Shëndetësisë, nga shumë kush u cilësuat si masë jashtëzakonshme, por me term tjetër, sepse forma, sipas atyre që e kanë interpretuar vendimin e Ministrisë së Shëndetësisë në këtë rast, ishte një lloj gjendje jashtëzakonshme, por pa përmendur këtë emër. Jo, sepse ligji për menaxhimin e pandemive, smundjeve ngjitse, ka arsye që ekziston. Do thotë, para se të shkojmë te gjendja e jashtëzakonshme, kemi një emergjencë shëndetësore. Dhe një ligj për parandalimin e përhapjes së pandemive. Do thotë, vetë ekzistenca e ligjit tregon që ka disa faza për të mërritur te gjendja e jashtëzakonshme. Po dhe ky ligj sqaroi se deri ku dhe në çfarë mase mund të marrë ministria ose qeveria vendim, izolimin e një komune të caktuar, jo gjithë vendit. Po se sigurisht ajo do varet nga shkenca. Është hera e parë që në Kosovë është vepruar me statistika, me shkencë edhe me rekomandime të ekspertëve, të institutit. Është hera e parë. Nuk kemi marrë vendime në arbitraritet ose në logjikën e politikanëve, por në këshillën e saktë të ekspertëve. Sigurisht që po të vazhdonte rritja e numrit të infektuarve, që ne nuk e dinim, se nuk e njoh, askush nuk e njefte këtë lloj virusi. Sikur të rritej numri të vdekurve, sigurisht që masat do të shkonin drejt ashpërsimit për ta mbrojtur. Tani kuptoni që në Itali dalja në rrugë u bë vepër penale për një kohë caktuar. Vetëm dalja në rrugë u bë vepër penale. Ne për ta parandaluar një situatë të tillë, bëm këto masa që bëm edhe po mendoj që kemi arritur në një rezultat të kënaqshëm e model për vendet e rajonit. Tani llogaritni që ushtria doli në Shqipëri në rrugë pa gjendje të jashtëzakonshme. Apo kryeministri Rama bëri vendosjen e ushtrisë në rrugë pa shpalljen e gjendjes së jashtëzakonshme. Tani sigurisht që edhe atje ka pas një arsye sepse nuk donte që të lënte kompetencat zotit Meta si president. Por mosat në Shqipëri ishin shumë më të rrepta se sa që ishin në Kosovë.
Ne i menaxhuam falë një mirë kuptimi dhe raporti jashtëzakonisht konstruktiv me qytetarët e vendit. Tek kjo çështja e menaxhimit, sepse rasti i fundit që ndodhi në konvikte të cilat janë shndruar në karantinë, në një farë maze, zoti Abazi, ndjejmë keqare për ata që ka ndodhur gjithsesi, po sigurisht zbehu pak. Gjithë këtë që u bë dorën në zemër në masë të madhe u lavdrua posaçërisht puna e ministrit Vitia për atë çfarë ka bërë, po rastin konvikte e zbej pak këtë. Tani, unë mendoj që është fatkeqësi e madhe, e dhimbje e madhe për familjen me humbë një antar të familjes në atë formë. Edhe ne kemi shprehur ngushëllimet edhe sinqerisht natyrisht që dush me qenë jo njeri për mos me bashkë ndje dhimbjen për atë që ka ndodhur. Por në anën tjetër, mendoj që është shumë problematike që drita e një fatkeqësie të bie dhe ta rësoj komplet punën e Ministrisë Shëndetësisë dhe punën e jashtëzakonshme që është bërë gjithandej. Dhe ky është ai spin doktori, që as nuk e lën familjen ta ndjenë dhimbjen për humbjen, dhe në anën tjetër tentojnë të politizojnë çdo moment të një rasti kundrejt funksionimit të shtetit. Unë mendoj që është e tepruar, duhet ta lënë familjen ta ndjejë dhimbjen, duhet lënë qeverinë që të bashkë ndjejë e të solidarizohet me atë qytetarë, atë familje. Familja po ju bën përgjegjës juve si shtet për këtë, zoti Abazi? Po sigurisht se unë, kushdo që ka humbur një antar familje, e di sa e madhe dhimbja kur e humb atë antar familje. Sigurisht që duhet ta adresohet ajo dhimbje diku. Edhe nuk po tentojmë të shfaqsohemi në kuptimin që ka ndodhur në kohën e pandemisë dhe Covidit. Mirë po, as që dua të hyj në interpretimet e formës se si është sjellur, çfarë roli ka ambasadori në Gjermani, çfarë roli ka kryetari i komunës Gjilanit, se si janë tejkaluar e anashkaluar ndoshta format e veprimit institucional. Një hetim për ta sqaruar këtë çështje? Absolutisht është i domosdoshëm. Gjithsesi të Dhe pikërisht kur them që ne duhet lejuar dhëmbjen në nivelin njerëzor dhe veprimin institucional në anën tjetër, sepse as unë, as ti, as kush tjetër nuk mund ta bëj rolin e hetuesit të ngjarjes se si ka ndodhur. Dua të flas edhe për një çështje tjetër, sepse ka 2-3 ditë që po bëhet një debat i madh që është ndruar një farforme dhe në humor të zi, nuk e di është bërë me apo pa dashje një deklaratë e ministrit të transfereve, zotit Bislimi, që thot mes tjera, unë jam ekspert ekonomie, po nga që sa kam kuptuar, thot që papunësia në këto është e para herë në këto 20 vjet që zbret në 6.6% në kohë pandemie. Dua të kërkoj mendimin tuaj për këtë si zëvendës kryeminist. Në fakt, as unë nuk jam ekspert i ekonomisë, por ajo që mund të them është se kemi një numër të madh njerëzve të cilët për herë të parë në jetën e tyre janë bërë punëtor legal. Duke qenë se pjesa e pakove ndihmëse ka detyruar në një farforme punëdhënësit që të regjistrojnë punëtorët që i kanë mbajtur pa kontratë dhe pa beneficione të përcjellëse. Dhe tani, sigurisht që duhet kemi kujdes të mos marrim vetë lëvdrata për brenda këtij procesi, po sigurisht që çdo e mirë ka një të keqe dhe çdo e keqe ka një të mirë. Kjo rezultoi që për herë të parë njerëzit po bëhen pjesë formale të listave të punëtorëve. Edhe kontributet e tyre fillojnë të paguhen nga punëdhënësit. Qartësohet forma dhe orari i tyre. Zvoglohet hapësira e keqpërdorimit të fuqisë punëtore nga sektor privat ose operator privat që ndoshta në të kaluarën e kanë parë si formë veprimi duke mos i regjistruar këta punëtorë. Nuk e besoj në asnjë formë që zoti Bislimi ka aluduar në ramjen e nivelit punës, sepse ne e dimë që një numër i madh i sektor. Po, sigurisht. Por kur po flasim për këto zhvillime, dua të kthejmë edhe një herë te gjykata kushtetuese sepse ka pasur mjaft punë këtë kohën e fundit dhe është tash duke trajtuar një lëndë tjetër deri nesër, besoj pret komentet e atyre që janë të interesuar dhe palët të përfshira në dekretin e presidentit që i ka dhënë LDK-s dhe zotit Hoti për kryeministër. Sipas asaj çfarë dihet pavarësisht fundjavës së ardhshme mund të ketë një qëndrim ose një akt gjykim të gjykatës kushtetuese për çështjen e mandatarit. Çfarë prisni ju, zoti Abazi? Unë do të them publikisht që nuk e di datën kur do ta merr gjykata kushtetuese dhe nuk dua që me saktësi se din askush, po them nga ajo çfarë dihet kështu. Dua të jemi kujdesshëm që të mos të interpretohet si lloj i presionit as për ta nxjerrur nesër as në fund të mandatit që është përcaktuar.
nga gjykata kushtetuese. Unë mendoj që situata është shumë e qartë. Deklarata e zotit Arsim Bajrami, që është profesor edhe bashkëpjesëmarrës i formulimit të kushtetutës vendit, profesor i fakultetit juridik dhe zyrtar i Partisë Demokratike, ministër. Është zyrtar edhe është ministër i disa legjislacione, tregon qartë se nëse do të mund të interpretojmë çfarë do forme interpretimi i zyrtarëve ligjor të lëvizjesve të vendosje ose ekspertëve të kushtetutës që bëjnë deklarimet, unë mendoj që zoti Arsim Bajrami ka dhënë fund e pikë se ku duhet të orientohet vendimi dhe ecja për ta ruajtur kushtetutshmërinë e vendit. Fundin dhe pikën, zoti Abazi, besoj pajtohemi, duhet ta japin gjyqtarët e gjykatës Jo, kushtetuese. unë po flas pa interferuar me gjykatën kushtetuese, thash në fillim. Sepse po ka plot eksperta që po japin interpretime ndryshme. Jo, zoti Bajrami nuk është plot eksperta, është një prej themeluesve edhe shkruesve të kushtetues, njohësve të proceseve kushtetuese, njeriu që ka përcjellur praktikat e aplikimit edhe interpretimit të gjykatës kushtetuese, dhe unë mendoj që për ta ruajtur zhvillimin e vendit në shtetformim dhe procesin demokratik, për ta ngritur besimin e qytetarëve në funksionimin e institucioneve, mendoj që kushtetuta është shumë e qartë që ne duhet të shkojmë në zgjedhje sa më shpejt që është e mundur, sepse është e vetmja formë se si do të ruhet legitimiteti dhe përfaqësimi i vendit. Derisa s'kemi një gjykim, sigurisht na lejohet që hipotezat, të ngrisim hipoteza. Çfarë në qoftë se thotë që dekreti s'është në rregull, zgjedhje kuptohet. Po çfarë në qoftë se thotë që dekreti është në rregull, zoti Abazi? Unë mendoj që gjykata kushtetuese e ka fushën e veprimit të saj, nuk dua prapë të Jo, s'po bëjmë presion, po them çfarë nëse thotë që dekreti është në rregull. Për një zhvillim politik pastaj. Unë nuk mund dal përtej për kufizimet që thash më herët. Gjykata kushtetuese e ka punën e saj, kushtetuta përcakton drejt praktika, sepse i bën disa vite më shumë se një dekadë të aplikimit të kësaj kushtetute, që në secilin rast kur ka pas mocion të mosbesimit suksesshëm, me njëherë ka shkuar në shpërbërjen e parlamentit. Nuk kemi një përgjigje të saktë as nga zoti Kurti, mbase mund ta kem nga ju, nëse jepet mundësia LDK-s në këtë rast ta bëjë qeverinë dhe potencialisht i bën votat dhe bëhet zoti Odi kryeministër, a do të lëshoni zyrat zoti Abasi? Unë thash që tani për tani, kur jemi këtu, jemi në funksion të plot të qeverisë në detyrë, do vazhdojmë të kryejmë punë me përgjegjësi, dhe sigurisht që ne do të analizojmë momentin kur vje puna e vendimarrjes. A do ta respektoni gjykimin e gjykatës kushtetuese pavarësisht se çfarë do të jetë? Sigurisht që ne gjithmonë kemi respektuar vendimet e gjykatës kushtetuese dhe vendimet e gjykatës kushtetuese sa herë që është bërë mocioni i vetbesimit mosbesimit, jemi shkuar në zgjedhje. Tani duhet të ketë një precedent të ri që të ketë një praktikë ndryshe të lindur. Duke qenë se jemi në një situatë tjetër, prandaj po ju pyes, a do të respektoni çfarë do lloj vendimi gjykatës kushtetuese me këtë rast? Ne do të respektojmë, sepse është ideja që kemi një gjykatë kushtetuese të përgjithshme dhe profesionale, e cila do të zbatojë kushtetutën edhe interpretoj kushtetutën edhe situatën të cilën jemi, që është rrëzim i qeverisë me mocion të mosbesimit. Po, ju po japni përgjigje në këtë formë, edhe një herë po ju pyes. Pavarësisht cili do të jetë akt gjykimi, a do ta respektoni zoti Abazi? Ju mund të pyetni edhe 10 herë, unë do ta them gjën e njëjtë. Ne kemi një gjykatë kushtetuese të përgjithshme profesionale, e cila praktikat e rasteve të mocionit të suksesshëm të mosbesimit dërgon të shpërbërja e parlamentit dhe zgjedhjet e reja. Pak më që nuk dëshironi që të interferoni apo të tingëlloni si po bëni presion. Ju sërish po insistoni që gjykata kushtetuese duhet marrë vendim që vendi të shkojnë në zgjedhje. Tani unë besoj që prap duhet ta them që nuk dua të bëj asnjë lloj presioni. Unë nuk e besoj që është presion duke thënë që kemi një gjykatë të përgjithshme profesionale që duhet marrë vendim që vendi të shkojnë në zgjedhje në këtë rast. E cila e interpreton kushtetutën ashtu siç është e paraparë me 82.2. Dhe unë mendoj që aty jemi, sepse është bërë një mocion i suksesshëm i mosbesimit ndaj një qeverie që ka fituar legitimitetin. Çfarë nëse do të ketë një vendim tjetër? Aq më tepër që kemi edhe praktika tjera që asnjëherë nuk është bërë qeveri pa fituesin,
E aq më tepër që është parandaluar një tendencë në të kaluarën që të bëhet qeveri pa fituesin në kohën e Vlanit. Shpresoj ta kem një përgjigje pak më konkrete. Çfarë do të qoftë vendimi, a do ta respektoni zoti Abasi? Unë mendova seriozisht kur thash që sa herë që e bën pyetjen, unë do ta bëj përgjigjen e njëjtë. Ne kemi një gjykatë profesionale të përgjithshme dhe një kushtetutë shumë të qartë. S'është përgjigje konkrete në këtë që po e pyes. S'është përgjigje konkrete në këtë që po e pyes. Po tani është goxha politike. Liri, sigurisht që unë jam politik, se s'mund të jem tani këtu mjekësor. Mimi, jo, e sakt, po as kirurg me precizitet. Në disa raste po thoni që do t'i respektojmë vendimet e gjykatës kushtetuese. Unë po ju pyes për rastin e fundit. Çfarë do të qoftë atë gjykimi? A do ta respektoni zoti Abasi? Unë ju thash që gjykata kushtetuese është e përgjithshme dhe profesionale. Kemi një kushtetutë shumë të qartë, Neni 82.2 përcakton qartë situatën në cilën jemi. Sipas jush. Po sigurisht se unë nuk flas për të tjerët, unë flas për veten time. Faleminderit shumë zoti Abasi, shëndet. Faleminderit edhe për ju. Miq të nderuar, faleminderit edhe juve që na ndoqët për mos ndroni kanal pas pak me ju, me mysafirët e tjerë do të jetë kolegja ime Alinda Sejda. Bashkë jemi nesër. Mirupafshim.